Dështon arkimi ti ndalin nga rapo, tani tre fishota i Ramadani! Arp në Ramadani! E pa besueshme! Është ky njeriu i super golave! Thjesht fantastik! Në këmbi gjithë stadiumi e në këto qaste popus qesh edhe trajneri Bledar Devolli, i cili nuk e ka pritur as pa këtë disa avantaj të skuadrës e ti. Çfarë super goli ka realizuar ai. Arp në Ramadani edhe njërë tjetër. Heroi vërtet i skuadrës e Llapit në këtë edicion. 5 gola tani ka ai në